Arrestuar në Turqi ishëm kërkuar i drejtësisë shqiptare Ibrahim Liçi, i cili figuronte në listën e Interpol Tiranës me disa akuza të rënda. Ora News mëson se arrestimi është bërë nga autoritetet turke që në 19 tetor të këtij viti, ndërsa rezulton se ishte larguar në Turqi që në 24 korrik të vitit të kaluar. Menjëherë pas marrjes së informacioneve për kapjen e tij në Turqi, autoritetet shqiptare kanë kërkuar ekstradimin e tij në Shqipëri për të përballur me drejtësinë. Ibrahim Liçi, djali i ish këshilltarit bashkiak Mustafa Liçi, dyshohet si autori kryesor i vrasjes së dy vëllezërve Bilali në Shkodër, por edhe për bashkëpunim në ekzekutimin e Endrit Mustafës në maj të vitit 2021. Pas ngjarjes, policia arrestoi Arsen Stojkun 29 vjeç dhe Mislim Ramën 23 vjeç, ndërsa kishte shpallur në kërkim Ibrahim Liçin. Të gjithë bashkë referuar provave policore, dyshohet se morën pjesë në ekzekutimin e vëllezërve Ibrahim dhe Astrid Bilali më 30 mars të vitit 2019. Gjatë veprimeve hetimore u bë sekuestrimi një automjeti, tre aparateve telefonik celular të cilët janë përdorur nga autoritetet gjatë kryerjes së veprimeve të tyre. Astrid Bilali është babaja Asmer Bilalit, i arrestuar si pjesë e grupit Bajri në Shkodër. Biznesmeni i njohur kishte në pronësi të tij një resort tipizmi, pasion të cilit ja trashëgoi edhe djalit të tij Asmer Bilali.